Si ndodhi njoja? Çfarë të tha fillimisht ajo? Qysh ishte konkretisht? Unë në shkoja çdo mëngjes në shkollë dhe kaloja përpara derës së gazit. Mami gazit ka pas një dyqan të vogël dhe aty unë gjithmonë ndaloja, bleja ndonjë çokoladë ose nuk di, atë mëngjesin e shpejt. Dhe pastaj e vazhdon gazi, historinë. Atëherë, ka qenë ato vite dhe mamaja ime më thoshte, o gazi, po shife më këtë gocën, je bë si ato djemë të qorra, tha, nuk shohin gocët e bukra. Shikoje, okej, thash, po e shikoj njëherë. Tha, mira, ishte gocë e re, shkonte në shkollë, dhe fillova ta ngacmoj, pak, por ishte kështu, ne i thoshim, vetëm e dy, drejt, dhe nuk shifte, nuk donte. I qike çuditshme, po... Zamina vjen nga një familje që është vajzë vetme. Ska as motër as vllaj, ishte midis kemetit. Unë drejt më thonë nuk e dija që ishte vajzë vetme, thjesht më pëlqente. Dhe ky ka qenë problemi im i përhershëm. Nëse djemt më shohin si gocë të vetme, se ndofta privilegjet e familjes etj etj. Por ndodhi e kundërta dhe unë ndofta kjo ka qenë edhe arsyeja e fortë me të cilën unë rashën dashuri me gazin. Por pse nuk doje fillimisht ta konsideroje gazin? Jo, thjesht procesi si po shkonte me mblesëri, domethënë, dërgojnë dikë që të ta kujtojnë këtë djalin se çka kjo vajza. Këtu në Kosovë. Po, po, pak a shumë edhe në Shqipëri kështu. Jo se nuk i konsideroj, madje tani them që janë edhe shumë të forta dhe sepse kur piqen në ato momente të çuditshme, ndodh pastaj edhe mrekullia e një jete të bukur. Gazi, fillimisht e konsiderove çfarë nëna propozoi dhe pastaj si e ecën procedurat. Në fakt, momenti i parë ishte për të bërë qefin mamas, haj se po e shikoj. Dhe takoj dy shoqet e Zamirës dhe komshijet mia. Thash, më tregonin çik për atë vajzën se e keni shoqe klasë. Është vajzë mirë, okay, thash, dua ta takoj. Po spranonte Zamira, atëherë mamaja ime futet mik tek prindrit e Zamirës që unë të bëj një takim. Zamira atëherë vazhdonte shkollën për infermeri. Po supozoja acaruat edhe më shumë Zamirën. Po. Pasi ndërhyri mamaja, ëh? Po. Në një farë mënyre po dhe prindërve të mi thash, "Okej, po shkoj ta takoj njëherë këtë djalin." Dhe shoqeve të mia, pasi Gazi i propozoi që të takoheshim 5 minuta, i them, "5 minuta sa ta përcjell këtë djalin?" Se e kishtë ndarë mëndjen, se me mu nuk do. Ti është për të talur pak. Aji 5 minutë që ishte fatali, pas taj që... Ne imi takuar në rrugit të këto salonet e ambulancës e Elbasanit, se ne me origin imi nga Elbasanit, qytet traditës, kulturës, arsimit, dhe e kam takuar aty, filloj të bëshim mohabet, nga 5 minuta, 3 orë, takimi parë, i oni në këmbë, ka zjatur rreth 3 orë. Dhe ishte një takimi mrekullueshëm. Fare, fare. Ke dritarja, ke dritarja e koridorit të ambulancës. Dhe na ka kaluar kështu fluturimti dhe jeta ashtu na ka hedhur. Siç kemi pas takimin e parë dhe jeta ne të dy. Por çfarë biseduat 3 orë me takimin e parë? Në këmbë gjithë. Janë tre gjëra që mund kam bë përshtypje që në takimin e parë. Çiltërsia dhe mënyra se si Gazi fliste, domethënë kjo ka qenë dhe është arma më e fortë e Gazit. Dhe pjesa tjetër që është shumë i lidhur me familjen, i mëshon të fort familjes, ritualeve të familjes, dashurisë brënda familje dhe lidhjes së familjes. Kjo më bëri për vete, duke qenë vajzë vetme, pashke Gazi atë djalin e një familje të madhe, por që edhe të vogël, të ngushtë, që kurin aty brënda janë të lidhur dhe shumë të ngrotë mes njëri tjetrit. Por juve, që farë ju bëri për shtypje, Gazi? Ishte një vajzë shumë e bukur. Kjo shijet në fakt. Si vetëm kash? Dhe që donë të tallesh me mu. Po, në të vërtetë, nuk e di as vetë, në kaloi ajo koha duke folur, dhe pasaj, në basë kësaj, të lam një takim të dytë, se normalisht, të uleshim për, morëm leje prindrëve, të Zamirës, se unë e kishëm në gjepë,